A mendon që mund, do me thonë, këtë vrasje o konë e infiltrun edhe UDBA, pasaj merë? Jo, absolut. Unë nuk një lujë si kërkon, unë me rrejt rrejt. Çka mendoni, se po dal pak jashtë temës, për deklaratat e Adem Salijaj, që tha vrasjet e pas luftës, vrasjet e eksponentëve të LDK-s i ka bo, në televizion tha, i ka bo PDK-ja, tha, bashkë tu ja nimu AAK-ja. Kjo është akuzë e rëndë. Çka mendoni për këto deklarata të tij? Qyre, tash unë e një o, Lirim Mehmetin, të i thonë se po dalim hera në kneve, po kthehna unë këtu të ti. Ty falemderit për pytjen. Lirim Mehmeti fuli, tha Kryeziu një emën. Po. Tha, a u konë polic në kohë të Jugosllavisë? A ju lajmërue? Ai Kryeziu, tha, po jam konë polic, tha, pe vitit 80 dhe 90. Tani e kena lëshu tonë. Ky polic i Serbisë, ai tha i Jugosllavisë, e ky po i Serbisë, apet ju kthejke. Qyre, unë jam i zhgënjym me qita moderator, me qita farë gazetarë gjysa gjela, marrë që po bojnë, dhe këtej që aty. Nalu veç pak. Po, te Ademi, po. E, dalu në te Ademi. Po. E tash, Ademin kanë nisë mi vra vetë. Ademi e din që PDK-ja, që kjo SHIK-u, ka nisë mi vra Ademin. Edhe Ademi më ka thonë gojarisht mua. Tha, unë kum qitë në ta, tha, ata s'mujten. Edhe kur kum qitë, kanë ikë. Nuk e di, unë s'kam fakte për këtë punë. Ha? Na s'kem fakte, i kena pos do që kanë mujtë burg pa faj, ka qenë Shaban Syla, po do me thonë, ai është gjendje qysh dush mu përball me Ademin, që do me thonë nuk ka marrë pjesë, as nuk ka qitë në ta, as nuk ka pos, nuk i ka dalë në rrugë. Një ndër ta që e akuzon po, Adem Saliaj është Shaban Syla, i cili. Ashtu konë veç dikush prej tyne po. Dikush prej tyne po. Ta thë Zoti se ka gjumë me revole në rrugë. Po, është keq pasaj merr, nuk e di a pajtuesh, për shembull, me donë me thonë për studio. Për shembull, me lutjet ju, për shembull. Mu në Ademin e pava, edhe të kum pa ty, edhe të e pa të vërtetën që ka ndodhë. Po, ai si tha AAK edhe PDK-ja. Mos është ma shumë LDK-ja se AAK edhe PDK-ja. Pse? Une veç gjatë mesazheve që i kanë shkru njerëz nga LDK-ja, të e shajt këto. Për mi 10 kom reagu, në për mi 10 persona kom reagu, kanë shajt, të i thonë, dhe i kom thirrë, kom bisedu me ta, qysh nuk vjen marre, këti në emën LDK-ja që ka fitu vota, ma shumë të ka fitu në vllat tina njerëz që janë vra mas lufte politik. Do ma unë e kanë përdorë LDK-ja, këta për na vrajnë, e kum pas mo më ne dikon. A e shaj këty, një njeshi, ma shumë të këtë është LDK në vllavi e ti e krejte e keni dëshmu. Kjo mu ka më shpirti. U ka më shpirti. Su kun ta këshin dash Kosovën, këta u duhet me të livdu ty e me të mbrojt, LDK-ja komplet më dalë. Po as që ka full, kush një fjallë që 20 vjetë? Dy, shka më vranë mu shumë. Që të po dyshan Musa, që mos janë ata? Që po më dhem shpirti mu shumë. Pse për përdojnë njerëz më të mirë të kombit, vllavën e këtij e shumë tjera, ata njerëz më të mirë. A din sa njerëz janë të vramë, se s'janë shpallën dëshmor hiq? Po, ata janë konë shumë burrat mirë, si po, vllavi yt. Ai vllavi jem, i yti, po, krejt, kjo është ka më shpirti. Këta për përdojnë, tash për shembull unë e kom komandant Anton Qunin me respekt shumë të madh. Po. Edhe Fadilin i kom aty, edhe kom pas tjerë tjerë. Pse komandant Anton Quni dhe Fadili rreshtohen mas atij LDK-s si nuk ekziston e LDK-ja? Si ka qenë, e i bëjmë rëgu, sa e bukuria. Qajo. Anton Quni dhe Fadil Hadërgjonaj janë pjesëtar në LDK ku janë konë studenta, janë për kohë. Pse s'kanë kurrfarë influencë, s'kanë kurrfarë edhe Adem Sali edhe ai, e kanë marrë Lumir Abdixhikin, një person llom, e kanë dëmtu. Edhe kush do, le ty, në LDK, që ty mrena që jonë. Unë, apet po them, Antoni me respekt, se thot në parlament, ai ka thonë vetë, thot, unë këtu për rri, veç puna e juve dhe se t'jësho për Grillov. Grillov, qashtu ka thonë. Sukur ti. Shumë e vërtet. Po kjo është ajo mu që po mbreng. Ti kur të thush atë fjallë, pse s'po din mu rreshtu sot s'pe bën një patriotizëm për atë dhem, ju thonë LDK, s'ki pik influencë, nuk ki pik autoriteti, si luftëtar i vërtet, si komandant, si njeri në LDK për i kohë, edhe sot mas luftën 26 vite, nuk po në gjendje më dalë mi thonë kryetarit LDK-s. Na do të bëjmë koalicion se e Albin Kurti, pa më parasysh, do bëjmë për hatër popullit, su kur ti që i thash. Po, për hatër popullit. Pe fali gjakun pja fali Kosovës. Jo këtyne tradhtarëve, këtyne pisave. E ti po menon që LDK-ja ka gisht ma shumë se po, këta dy? Po shumë, ma shumë se këta.